Para konstituimit, disa prej antarëve të Këshillit Bashkiak të Shkodrës janë bërë pjesë e një takimi të organizuar nga Rrjeti I Grave Milenium. Pjesa më e madhe e antarëve që morën pjesë në këtë takim do jenë për herë të parë në Këshillin Bashkiak. Nuk flitet më sot për burra dhe gra. Nuk flitet më që ajtë ndihmojmë gratë për të mos u diskriminuar. Flitet që komuniteti përbëhet nga të dyja gjinit. Dhe të dyja gjinit kanë specifikat e tyre, të dyja gjinit kanë misionin e tyre dhe të dyja gjinit kanë kërkesat e tyre. Po pa njëri tjetrin ne nuk mund të bëjmë dot asgjë. Në këtë këndvështrim ne organizojmë sot këtë aktivitet për të prezantuar pikërisht disa nga le të themi iniciativat ose aksionet që duhet të ndërmarrim. Dhe në funksion të asaj që sot bota e interpreton që ndër politikat e rëndësishme siç është gjenderizimi I institucioneve. Të themi se çfarë konkretisht mund të bëjmë ne, çfarë konkretisht mund të ndihmojmë njëri tjetrin sepse kështu I shërbejmë më shumë komunitetit. Raimunda Prifti, antare e Rrjetit të Grave Milenium, foli edhe për zgjedhjet lokale të 2015-s ku prezantoi disa statistika për treguar raportet mes grave dhe burrave që do jenë kryetar bashkie apo antar të këshillave bashkiake. Nga 8 që kemi gjithsej trupën me KZZ, po të shofësh në pjesën më të madhe është ruajtur 30%. Pra që për herë të parë ka një zbatim të ligjit të cilët ne po kemi dhe po e lëvizim të gjithë dhe po kemi më shumë. Si votus gjithsej të regjistruar si vjetë, kemi pasur 3.372.471, pra ndërsa gra I kemi gjithsej në 24% dhe kanë votuar gjithsej 1.613.129 gra. Pra 27.85% kemi pjesëmarrje të gruas në votime. Kjo është një listë, kjo është një shifër e cila tregon që ka akoma potencial për të pasur më tepër gra votuese. Në këtë takim morën pjesë përfaqësues të forcave të ndryshme politike që do jenë pjesë e Këshillit të Ri Bashkiak të Shkodrës, I cili pret konstituimin për të nisur nga puna. Analizat për check-upin në poliklinikën e specialiteteve në qytetin e Shkodrës duhet të bëhen nga ora 8 e mëngjesit, maksimumi deri në orën 12. Pas kësaj ore, Ilie Bilali, mjek e përgjithshme, thotë se do dhënat dërgohen drejt Tiranës. Normalisht check-upi vazhdon në mënyrë të rregullt. Fillon që nga ora 8 e mëngjesit dhe vazhdon deri në orën 3 që vijnë e marrin na bien përgjigjet dhe marrin analizat ai që është përgjigjet për këtë punë. Check-upi nuk është të thonë që na do të rrim non-stop të një kjazyrë deri në orën 3. Analizat bëhen nga ora 8 deri 11:30, maksimumi deri në 12. Nuk mund të merret analizë mas orës 12. Sepse, mas një asaj ore, na bëjmë rakordimin e tanë procedurave të letrave që kina bënë dhe I dërzojmë për në Tiranë. Personeli që bën kontrolët dhe analizat për check-upin në poliklinik është I angazhuar edhe me qendrat shëndetësore, ndaj edhe pacientët, thot mjekja Bilali, janë në dijeni. Personeli që punon të check-upi, është personel I qendrave shëndetësore. Ai punon nga ora 8 deri në 11, është përgjigjet deri në 12 që përgjigjet për analizat, për të tana procedurat që bëhen, masallan pjesën tjetër do të bëjnë të detyrat që kanë e qanë shëndetësore. Brënda një dite, numri atyre që paraqiten për të bërë check-upin varion nga 2 deri në 10, duke mos patur kështu një fluks shumë të madhë. Check-upi vazhdon në mënyrë të rregullt. Për ditë bëjnë 7, 8, 10 vetë në ditë. Ka raste që bëjnë edhe 2, edhe 3, sepse varet edhe të smundja, të mosha, të tana. Nuk ka dështu. Çdo pacient njoftohet nga vetë stafi, gjë e cila nuk krijon radhë për sa I përket analizave për check-upin në poliklinikën e Shkodrës, si dhe lehtëson funksionimin e këtij procesi. Tura Baçallekut këtë kohë plazhit kanë fillu shef me gjasitat a hekrat edhe të shpablokohet rruga dhe I tje, ko nevoj për më riparu. Që nga kjo mbledhje 13 kurrikut në prefekturën e Qarkut Shkodër, ku prefekti Paulin Radovani bënde apel për rekonstruksionin e urës së Baçallekut, situata vion që tjetë njëjtë. Thuhet se janë bërë disa ndërhyrje të vogla në urën e Baçallekut, por duket se më shumë kanë qenë sa për të kaluar radhë ose sa për të justifikuar. Kjo urë në hyrje të qytetit të Shkodrës vazhdon që të ketë disa probleme si shkak I amortizimit. Sidomos në këtë sezon vere, numri automjeteve që përshkohen aty është shumë I madh
gjë e cila shton dëmet në atë urë. Her pas here, si shkak I amortizimit në hyrje dhe dalje të urës, krijon radha automjetesh, duke krijuar kështu një rendesë për trafikun. Çdo vit ura e Bashallikut në sezonin veror kthehet një problematik, por asnjëherë nuk është menduar të investohet me një projekt që do të zgjidhte një herë mirë situatën atje. Jo vetëm rruga mbi urë dhe pjesët metalike të saj, por edhe rrethimi mbrojtës është amortizuar dhe dëmtuar, duke qenë jo pak I rrezikshëm, sidomos për kalimtarët. Ura e Bashallikut është një prej pikave kyçe dhe të vetme që lidh Shkodrën me pjesën tjetër të vendit, edhe pse një rëndësie të tillë bion që të jetë një shqetësim për të gjithë. Disa herë është bërë apel për ta ndryshuar gjendjen, por deri tani janë bërë vetëm rikonstruksione të momentit. Në drejtorinë rajonale të autoritetit rrugor të Shkodrës mungojnë fondet për një investim që do I jepte fund amortizimit të asaj ure. Nga shërbimet e komisariatit të policisë së Shkodrës dhe të Pukës është bërë I mundur arrestimin flagrant si 4 shtetasve, banues në Shkodër dhe në Durrës. Bëhet fjalë pikrisht për 4 shtetasit: Rozart Volaj, 23 vjeç, banues në Shkodër, Astrid Dauti, 22 vjeç, Marian Ndoja, 18 vjeç dhe Mark Çungeli, 21 vjeç, të tre këta banues në qytetin e Durrësit. Arrestimi I këtyre shtetasve u bë pasi kanë vjedhur disa kabina në plazhin e Velipojës. Pas ndryrës e mënjershme të punojësve të policisë së Shkodrës, u bë mundur gjetja dhe kapja autorëve, si dhe sekuestrimin cilësinë e provave materiale, të 2 gram materiali dyshuar si kanabis sativa, 30 gram fare dyshuar si lëndë narkotike, 13 copë të aparate celular të tipeve të ndryshme, 4 portofol me 124 euro, 4560 lekë reja dhe 11 dolar amerikan, një orë dore, një palësyze IPCO, një maskë, një palë doreza elastiku, një barset, një çantë brezi, dy karikusa telefoni, dorez sporti, një kapele, 4 bloqe me vizatime tatuazhesh, një shirit natriban, një zhvillues boje, një ngjitse e bardh plastike, një boks I bardh muzike dhe një palë syze dielli. Materialet tashmë I kanë kaluar prokurorisë rreth gjyqësor të Shkodrës. Fondacioni Fridri Ebert dhe Bashkimi I Sindikatave të Shqipërisë kanë zhvilluar një takim anëtar dhe drejtues të sindikatave në Shkodër. Gjatë këtij takimi është diskutuar në lidhje me pikat në të cilat është bazuar lëvizja sindikaliste në Shqipëri, e konkretisht në Shkodër, sa I takon disa problematikave, të cilat janë asur në lëvizjen e punëtorëve në vend. Hiçmete Daja, përfaqësuese e BSPSH-s, gjatë fjalës së saj, deklaroi se Bashkimi I Sindikatave do të jetë prezant në çdo problematikë të asur për punëtorët. Po duke hedhur një vështrim të përgjithshëm problemit të fushatës sindikaliste, në rastin ton sindikaliste, të mos e ngatrojmë me fushatat e partive politike, që kryesisht bëhen shumë të mpreta në fushatat zgjedhore. Ato gjatë zgjedhjeve elektorale janë të gjithë në terren, punojnë të gjithë sa munden, që secili të përfitojë sa më shumë vota për veten e vet, për partitë e veta. Dhe krijojnë një plan strategjik të menduar, të stërmenduar në për ato stafet e veta etj. Për të realizuar fushatën. Kurse sindikata I ka objektivat e fushatës, I ka të përcaktuara. Sindikata nuk mund bëj fushatë elektorale. Dhe në kose, dhe në rast se është në prag të zgjedhjeve të reja të vetat, nuk bën fushata të mirëfillta elektorale. Përkundrazi, sindikata fushatat I zgjedh për probleme decizive. Bashkimi I Sindikatave të Shqipërisë është një nga lëvizjet sindikaliste në Shqipëri që në vitet 90 duke ju nënshtruar shpeshherë protestave për zgjidhjen e problemeve tek punëtorët në Shqipëri. Eglantin Dhima mes fushori Vlonjati Sopotit gjatë Merkatos së Verës është në shënjestrën e disa klubeve të kategorisë superiore dhe të kategorisë së parë. A I kreo disa ditë prof të byllës I Ballshit ku drejtuesit dhe stafi teknik I asaj skuadre e pëlqyen futbolistin, por kontrata që ata I afruan ishte afatgjatë. Megjithatë, lojtari nuk ka kthyer ende përgjigjen përfundimtare. Pas largimit nga byllësi, ai ka zgjedhur një tjetër ekip të superiores për të kryer provën, pikrisht Vllaznin. Shtat shkurtër është vënë nën urdhrat e trajnerit Zmijani, ndërsa me fillimin e javës së ardhshme do të përcaktohet ardhmja e tij. Veç Vllaznisë, për 21 vjeçarin interesohet edhe Apolonia, ekipi I drejtuar nga Artan Mërgjyshi, ka shprehur interes për mesfushorin, duke I paraqitur edhe ofertën zyrtare, por tashmë
mbetet në dorën e tij për të zgjedhur.